Ky vit i re arsimor për të ngjyrave të propagandës qeveritare është një tregus tjetër se arsimi nuk është prioritet i qeverisjes së Edi Ramës. Braktisja e premtimeve të bushme të rilindjes për ta financuar arsimin me 5% të buxhetit është arsyeja sepse gjendja në arsim përkeqësohet vit pas viti. Premtimet për financim, ndryshim kurrikulash, depolitizim, modernizim përfunduan si premtime 3D të Edi Ramës në RTV, ndërsa realiteti është krejt ndryshe. Si pas aksiomës, nëse doni të dini të ardhme në një kombi, shikoni zhvillimin e arsimit sot, për fat të keq mund të thue se Shqipëria së bashku me arsimin janë në vdekje klinike. Në 6 vitet e që ke qeverisjes së Edi Ramës, Shqipëria ka 125.000 nxënës dhe student më pak në bankat e shkollës dhe auditorët e saj. Dhe më shumë se 200 shkolla janë mbyllur sepse nuk kanë nxënës për të regjistruar. Të arsimohesh në Shqipëri do të thotë që priti të harxojnë më shumë para se më parë për të njëjtën infrastrukturë arsimore. Të dhëna zyrtare nga Istat tregojnë se tekstet shkollore janë shtrenjtuar. Çmimi i librave dhe mjeteve shkollore është shtrenjtuar në 7.6% këtë vit, dhe në krahasim me 3% që u rrit vitin e kaluar, bëhet e ditur nga vetë agjencia e kontrolluar nga qeveria e Edi Ramës. Librat falas janë një farsë e shëmtuar, denigruese, tallëse si dhe dëshmi e papërgjegjshmërisë së Edi Ramës dhe ministres të tij të radhës për arsimin. Librat e propaganduar falas nuk janë të tillë. Pjesa më e madhe e teksteve shkollore blihen nga prindrit. Të ashtu quajtur libra falas mund të përdoren për riciklim, po jo për mësim. Arsimi është kthyer në një stre militante shpartiak, ku mësuesit nuk zgjidhen sipas dijes dhe eksperiencës që kanë, por sipas kontributit dhe lidhjeve me partinë në pushtet. Me urdhër të ministres së arsimit ka nisur një valsh pastrimi të mësuesve që nuk kanë lidhje me Partinë Socialiste apo akoma më tepër mbështesin opozitën dhe trajtohen si kundërshtar politik, duke i larguar nga puna. Vet Besa Shahidi i ka cilësuar këta mësues të parlament me zë figurë si mësues të PD-s. Qindra prej tyre janë shkurtuar nga puna apo janë transferuar pa asnjë arsye, pa shkresa, vetëm me urdhra verbal. Është në detyrën e kryeministit dhe ministres së arsimit të japë llogari për disa premtime, të tjera të pambajtura. A ekziston më projekti i klasave digjitale dhe pse nuk u përdorën më tabletat? Sa laborator të rinë në fushën e teknologjisë, se informacionit dhe shkencave natyrore janë hapur? Përse në kryeqytet dhe në qytetet më të mëdha klasat e para dhe gjimnazet vazhdojnë të jenë të mbingarkuara dhe me turne, ku çdo javë propagandohen shkolla të reja dhe të rikonstruktuara? Përse qeveria ka hequr dorë nga arsimi profesional si prioritet i saj? Përse nuk rriten pagat e mësuesve siç është premtuar dhe përse nuk paguhet më transporti i tyre? Përse mungojnë ndihmës mësuesit dhe përse ata që ishin u shkurtuan në një kohë që nevoja për kategori të tillë mësuesish është gjithnjë e në rritje? Të gjitha këto pyetje marrin përgjigje te një tregus i vetëm, buxheti i vogël i caktuar për arsimin nga qeveria e Edi Ramës. Kjo politik antikombëtare me arsimin po e dëmton dhe po rrezikon të lënë me pasoja të rënda arsimin kombëtar. Prandaj ndalimi i kësaj marrëzie është emergjencë dhe detyrë kombëtare për çdo prind. Na duhet të hapim një perspektivë të re për fëmijët tanë, për mësuesit, për të ardhmen e kombit dhe të shoqërisë tonë, duke përkrahur alternativën e Partisë Demokratike për zhvillimin e arsimit, duke nisur me një mësimdhënie cilësore e dinjitoze nga klasa e parë deri në arsimin e lartë. Ju faleminderit.